Kjo është, nëse ti ke informacion, që ky draft është e poshtë në mundar. Ky draft fillimisht është konsultuar me gjithë misionet që asistojnë agjencitë Lizbatuse, këtu që janë Pameka i Citap e tjerë. Dhe sigurisht kishte shumë nene shqetësuese. Do të thonë arrinte disa pika të këtij drafti fillestar, arrinin që mund një kryekomisar me gradën kryeministar në polici, mund të vënë të përgjigjen dhe survejim edhe prokuror dhe gjyqtar. Është hedhur poshtë, sepse këtë ka thënë kryeministri patjetër. Këtë ka thënë, kjo është një lloj fjalë. Policia edhe sot bën përgjime me iniciativë në kur është në kushtet që parashikon kodi i procedurës penale. Me konfirmimin e gjykatës apo brenda 24 orësh merr autorizim nga prokurori. Por jo parandalus, ka dhe merr autorizim nga prokurori në mjediste publike e bën të gjë. E ka bërë sepse kjo lidhet me nevojën që policia të jetë aktive, të veprojë në kohën e durë dhe mos presi kohë të gjata, se përndryshe çfarë kuptimi do të kishte lufta kundër krimit. Jam absolutisht dakord. Po prandaj të flasim për të ndalur pak Sokol tek draft. Dalin tek drafti i parë. Jo, jemi tash. Dalin te ajo që është. Kjo që është sot që e kemi zyrtar. Nuk ekziston. Për sa kohë s'mori konfirmim zyrtar, zonja Filaj në fillim i bëri një pasurim të aktit normativ që kemi sot në tryez dhe sigurisht preku ato nene që sipas saj nuk përbën problem. Por nuk përmendi dy pika shumë specifike që për mua janë realisht problem. Sot ka filluar shpërndarja e formularit në subjektet që preken nga ky akt normativ. Pra gati 10-60 që preken nga kjo vale e parë, paktën në total janë skeduar rreth 250. Po kjo vale e parë në korridoret e policisë kanë filluar përfitën edhe emrat, të cilat janë rrethuar personazhe. Dhe nga këto emra janë personazhe reale të fortë botës krimi? Sigurisht janë emra që ne i kemi dëgjuar vitet e fundit. Po ky është ai. Që janë përfshirë në ngjarje. Absolutisht, po sigurisht se kjo nëse nuk arrim minimumit këtë këto emra, ky akt normativ do të dështojë dhe kjo nisën qeverisë do të dështojë. Por për të ndalur pak tek ato që parashikon akti normativ. Atëherë kjo nuk ishte një shkelje. Absolutisht jo, po do ju lëm kohën e durë dhe të presim se çfarë rezultat do keni. Do shohim deri ku do shkojë steka. Se nëse ky akt normativ do përfundojë me një trafikant që është kapur në ndalim 10 kg hashash dhe ka bërë një hotel diku në Lezhë apo ku diun dhe jo sekuestrua hotelin, nuk është kjo rezultati. Për të ndalur tek drafti. Ka një i është dorëzuar sot siç thash formulari dhe i është lënë afat 48 orë një subjekti që duhet të vërtetoj një pasuri e zemë që shkon 500.000 euro. Tashi, unë nuk e kuptoj se si për 48 orë është një kohë besoj e pamjaftueshme. Nuk do ta vërtetoj, do ta deklaroj. Deklaroj, sigurisht. Deklaroj. Ne kemi rastet e prokurorëve dhe gjyqtarëve që sot dalin veting dhe kanë muaj kohë që i jepet nga komisioni dhe kur vjen puna i mungojnë disa fatura, i mungojnë disa gjëra. Tjetra, pra i thoni nuk është koha e mjaftueshme për individët e dyshuar që të provojnë neni 18 neni 18 sokol thot gjykata do të vendos në dhomë këshillimi. Pra do të jetë prokurori aty që ta kuptojë dhoma këshillimit është një para proces gjyqësor. Para proces nuk vendos nëse do hapet apo jo procesi. Po, nuk ka palë, në momentin që nuk ka palë në proces. Nuk ka mbrojtje thonë. Pala tjetër i është mohuar e drejta e fjalës. Dhe sigurisht që kjo me në gjykimin tim përbën shumë problem. Unë jam konsultuar edhe me 33 pra i kushtetutës, kushdo ka drejt të dëgjohet para se të gjykohet. Pikërisht. Ndërkohë pastaj për të folur edhe për kompetencat e drejtorit të përgjithshëm që sigurisht në të gjithë vendimarrjen ti do të jetë i paraqyrkuar domosdoshmërisht për shkak të emrave që do të vendosë ai. Drejtori i policisë apo i drejtori i përgjithshëm i policisë, sepse me kërkesë të tij që i drejtohet SPAK-ut, brenda 15 ditës SPAK-u duhet i drejtohet gjykatës, gjykata po ashtu brenda 15 ditësh duhet të shprehet. Ndërkohë e mira e kësaj e këti akt normativ që unë shikoj pakten është fakti që në miratimin e ligjit antimafia në vitin 2009 dhe amendimin më pas ka një raport zyrtar nga agjencia që administron pronat e sekuestruara dhe ku rezulton që gjykatat për rrisë vërtetës nga totali gjithë pronave të sekuestruara 70% të tyre ja ka kthyer pra
personave që janë sekuestruar dhe sigurisht kanë qenë vendime shumë të kontestueshme. Rreth kësaj. Nuk është e vërtetë. Shifra shkon. Në vitin 2019, nga janë si rezultati i luftës kundër krimit, janë sekuestruar gati 72.1 milion euro. Morën total që në vitin 2019. Që është një shifër mos e ngatron. Që është një shifër e barabartë. Po flasim po fizikimi i shkaqjes. Janë dy momente. Nëse gjykata do të pendë, ne nuk do të mund të gjykata. Po këtë e dim që ka sekuestër preventiv dhe konservativ. Abuzohet. Po ne mos futemi në detajet e teknikës. Abuzohet me këtë. Se kjo është një betejë e umbur në të mënyrë. Sa ka qenë sekuestruar që janë sekuestruar 72.1 milion euro në vitin që sapo mbyllën 2019. Jo shifër, jo konfiskim. Thjesht për mos me gjithë dhe mos me ble. Të serojmë njerëzit. Mos me sekuestru, mos me gjithë, shifra e 10 viteve të marrë. Kalu shtetit me vendim që ka të bëjë. Pohimi që këto ju janë kthyer nuk është i vërtetë. Unë e morëm total në 2019. Më fal, sa janë konfiskuar vjet në raport me 2018 ku janë sekuestruar? Sa janë? 72.1 milion euro. Po janë sekuestrë preventive, jo konfiskim. Asetet e sekuestruara nga krimi. Jo. I ka kaluar shtetit. I ka kaluar shtetit. Të lutem përgjigjë, i ka kaluar shtetit. Euro, po pra po, i ka kaluar shtetit. Lojra fjalësh po bën zonja fjalë. Jo, si po bëjmë? Ajo agjencisë, lutem. Ju thjesht po flisni pa. Ajo i kanë ministri. Po si ka kaluar dokumenti zyrtar. Ndërsa un po i referon fjalës së ministrit të Brendshëm në Këshillin Kombëtar të Integrimit. Ku deklaroi qartësisht që janë 72.1 milion euro asete kriminale të sekuestruara. Dakor. Por dhe agjencia që i ka mënë administrim, por që ti kaloj shteti shqiptar. Agjencia ende nuk e ka bërë një vit nga dita që kemi miratuar ligjin e ri për administrimin e sendeve të sekuestruara dhe të konfiskuara. Nuk e di se ku e gjetët ju këtë raportin, a një agjencie e cila ka filluar të veprojë me një ligj të ri që ende nuk e ka bërë një vit. Sekuestri preventiv mund të jenë jo 71, mund të jenë 82. Mirë, aty nuk është përgjegjësia e qeverisë, aty është përgjegjësia e gjykatës. Ka raportuar agjencia. Ky është normativ të tillë të agjencisë. Atëherë zotëra e madhe, pse ju e kontestoni këtë paketë? Kur në fakt në thelb është njëta gjë. Edhe këta do vendosin një sekuestër preventive. Dhe në fund fare, apo jo, po çbëhet gjykata, po brenda 6 muajve të herë. Nëse më parë një proces shkonte 2 deri në 5 vite që ishte e pakonceptuar.